Sot në hapësirën e intervistës kam në lidhje të drejtë për drejtë me Skype nga Boston, i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, analistin Ilir Demalia. Mirëmbrëma zoti Demalia. Mirëmbrëma. Dua ta nisim meqense jemi në prag të vitit të ri shkollor me reformën në arsim dhe kryesisht me disa nisma të ndërmarra nga qeveria Rama, siç është ajo e librave falas, është një nismë në fakt që ka shkaktuar disa reagime edhe kritika. Ju si e keni parë? Unë sot, kjo e librave falas mu duk që në fillim një farsë si gjithë farsat e kësaj qeverie, sepse unë jam dakord edhe këtu për studentës që nuk kanë mundësi, ka mënyra të ndryshme për të marrë librat, me çmime të lira, librat përdorura, apo edhe ku janë pamundësi fare vetë shkolla i furnizon këta njerëz, por nuk kam dëgjuar kur që nuk kam parë kur në asnjë vend botës, paktën për sa kohë jetoj, që të dali kryeministri apo i pari i vendit, të shkojë në shtëpi sikur po shpërndan dhurata, a thu se është plaku i vitit të ri, kjo është gjë e shëmtuar që i sjell kohën e diktaturës që kemi lënë pas si kohë, por nuk e kemi lënë pas si mentalitet, ku çdo gjë ishte peshkesh dhe dhurat nga partia. Keni kritik vetëm për mënyrën se si po shpërndahen, apo edhe për faktin që do t'jenë në përdorim dhe do të kthehen? Nuk ka asnjë gjë të keqe ajo që t'jenë në përdorim dhe do të kthehen, por Rama në disa shpihun pashki i thonë të fëmijëve, duhet të ruani libra të ri, do më thonë mos i përdorni. Po, libri është për të përdorë, dhe po u prish. Fëmijët nuk mund dhe në pozicionet të tilla frike, nga ana psikologjike, po këtu ne nuk kemi as psikolog për fëmijët, kemi një ministrë të arsimit që është një katastrofë, kemi një kryeministër që ka nevojë vetë për psikiatër, edhe vend fëmijët në pozita, fëmijët janë duhet shumë kujdes me fëmijët, nuk mund t'i vesh në pozicionet vështira fëmijët, të ketë fëmija frikë të hapi librin. Pra nuk e shihni si një marrëdhënie të re me librin për cilin duhet kujdesemi? Absolutisht. Nuk është marrëdhënie e re me librin. Kjo është, Rama tashmë është i njohur për këto skupet që i bën, për showt që i bën, domethënë është i përsosur për të luajtur. Show edhe ajo që i bëri sot në lidhje me telefonat, ishte katastrofë. Jo katastrofë se nuk duhen ndaluar telefonat në përshkolla, absolutisht që duhen ndaluar. Është edhe në punë, edhe në administratë shtetit, duhen ndaluar telefonat. Ku qëndron problemi këtu? Mendoni se do të kenë ndikim në mësimdhënie? Problemi këtu qëndron që e para njëherë, Rama, kur kërkon që ndalohen telefonat, Rama është si Nostradamus që thotë, bëni çfarë them unë, por mos bëni çfarë bëj unë. Sepse Rama gjatë gjithë kohës në parlament është në celular dhe ka pasur raste që ka vënë dhe kufjet, ku dëgjon muzikë apo nuk e di ç'do dëgjon, dhe i kërkon njerëzve, domethënë ai duhet të jetë shembulli i parë, nëse do të vendosi këto gjëra. Një, e para, e dyta, ky bën presion prap psikologjik me studentët, me mësuesit, kur i thotë që unë herën e parë, dytë muajin e parë do bëjmë prova, pastaj do t'i marr telefonat dhe do t'i hudh në plera, t'i ricikloj si plera. Kuptoni çfarë gjuhë përdor ky? Kuptoni çfarë presioni psikologjik bën? Kush është ky që merr telefonin? Kush në botë mund të marrë mund telefonin? Nëse unë shkoj në shkollë apo në punë, dhe ku është ndaluar, merret masë disiplinore, një herë, dy herë, tre herë, katër herë, nëse nuk bindesh, po nuk ke drejtë të marrësh telefonin tim, se telefoni nuk është armë që vret. Është komplet, domethënë, kjo tregon atë psikologjinë e Ramës si njëri i dhunshëm dhe si njëri që ai e vendos veten mbi të gjithë. Po nuk është, ai është një njeri i zgjedhur për një mandat apo për dy mandate, por nuk ka të drejtë ai vendosi vulat e hunit. Fundja fundit edhe këto gjëra janë bërë me diskutime, me konsensuse, kanë rënë dakord, janë bërë takime me prindër, me student, me mësues, nuk bënë të gjëra kështu në mënyrë krejt arbitrare. Kush është ky njeri? Kush është ky që pa veka ky vulën e drejtësisë, veka ky vulën e arsimit, veka ky që të merr telefonat, veka ky që të heq kanoçet e televizionit, apo mos do të bëjnë ai treg tjetër prap që të marrë gjithë telefonat e shesit, telefonat që i duan klientelës këtij. Në fakt tha është një nismë që do shtrihet edhe në administratë. Po, në administrata japi shembullin e para. E para njëherë duhet filloj parlamenti. Parlamenti ka kaq vjet që rrin dhe shef pornografi në për telefona. Ose bëjnë mesazhe dashurie në për telefona. I keni parë veti, keni xhiruar ju vetë. Shën flet një e dyta. Pastaj, telefoni është e fundit. Problemi është duhet kap nga rrënjët. Çfarë investime ka ky për arsimin? Çfarë ka bërë ky për arsimit përveç disa shkollave që i bën për shohën me gjithë kanakarin e tij Erion Velia në Tiranë, po Shqipëria nuk është Tirana. Sot nuk ka institucione shkencore universitare, ti nuk ke laboratore në përshkollat thjeshta. Sistemi shkollor ka degraduar në gjendje sa ignoranca funksionale me blerje diplomash si sistemin shtetëror dhe atë privat lejuar për klientelën e Edi Ramës dhe të pushtetit ti, ka sill mos dijen për dije si ushtar plumbi për të përdor për skalionet e partive politike. Largimi i rinisë është një tjetër gjë që ky duhet të shqetësohet. Po largohet adoleshenca, po boshatishën shkollat. Kujt do t'ia marrë telefonat këtu? Njerëzit po hiqen, domethënë ka humb shpresa në atë vend. Kto janë gjërat theksore që duhet merret, jo telefoni është e fundit. Tjetra. Kemi ky bën demagogji. Për shkollat, për telefonat, për këto. Kur shkollat janë në gjendje mirane, nuk mund të marrë unë 5 shkolla që nxjerrin këto në RTV. Nuk i marrë si model, unë marrë gjithë Shqipërinë. Shqipëria nuk mund shifet vetëm Tiranë, ose vetëm brenda unazës, brenda blokut. Jo, Shqipëria është nga Saranda deri në Vermosh. Kështu që ky njeri dhe këto njerëz, këto politikanë, që gjoja shqetësohen për hallet edhe për shkollën, këto dhe Ministri Arsimit dhe qeveritarët e Edi Ramës dhe deputetët e Edi Ramës në vendin më të varfër të Europës, ku fëmijët në zonat rurale shkojnë në përshkolla gjatë dimrit si luli vocër i migjenit, këta kanë makina 100-150.000 eurosh. Se ku i kanë gjetë, nuk e di. Dhe flasin për vetin politikanëve pastaj. Ta kanë bodyguard. Këta kanë sekretare, këta kanë telefonat që i paguhet. E kuptoni shpenzime për këto njerëz që po i sjellin Shqipërisë vetëm dëm dhe i vjedhin nga mjesi deri në darkë buxhetin shtetëror, që e përdorin për klientelat e tyre për të pasuruar ata vetë. E kupton këta nuk do të bëjmë verifikimin e pasurive për familjarët. Po pse? Ka budalla janë shqiptarë që nuk e dinë që këto i kanë me emrat e familjarëve pasurinë. E thash dhe rallës tjetër, kjo më duket një sarkazëm shumë e ndyrë dhe sinqerisht nuk e di ku e gjenë këtë koraja. Nuk e di ku e gjenë këtë koraja, do më thonë, me ndojnë të se kaqë budallë janë shqiptarët, nëse shqiptarët i ka zonë halli se nuk din nga të shkojnë më, nuk kanë alternativa, janë lëfë. Por që nuk mund t'i besoj ma njëri me dy pare në kokë t'i besoj palaqëlliqet e këtyre. Me që jemi të kjo çështja e vettingut në politikë dhe së fundmi, majoranca shprehur se do të çojë këtë çështje në Komisionin e Venecias për interpretim. Çfarë mendoni se do të sillte një interpretim i këtij ligji që duhet ta amendohet? Unë nuk kuptoj pse humbim kohë kot. Duhet përherë që në fillim, au fol për vettingun e gjyqtarëve. Çfarë kemi arritur? Lu-ja u largua nga Shqipëria, e pat, ai Lu-ja që na foli me të madhe, u takua me të gjithë, tham vjen keq që nuk janë kapur, foli mirë për Ramën, foli mirë për Bashën, foli mirë për Berishën, maroi punët e veta, Lu-ja hikën shtëpi vet, shqiptarët janë ato që do vujnë. Pra janë shqiptarët vet që do ta zgjidhin çështjen. Si mund ta zgjidhin shqiptarët, zoti Demalia? Shqiptarët vet ta zgjidhin. E para duhet ngrehin institucionet dhe këtu desha dal. Sepse vettingu, qoftë dhe pastrimi i politikanëve, qoftë dhe pastrimi i gjyqtarëve, nuk bëhet me plenium dhe si dikur plenium i Komitetit Qendror që merrte vendimet për dënu njerëz, antarë qeverisë apo antarë byros politike. Jo, ka në demokraci, në shtetë të drejtës ka institucione. Ku është kontrolli i lartë i shtetit? Ç'pun ka bërë ai njeri që po largohet tash nga kontrolli i lartë i shtetit, se harrova dhe emrin. Ç'pun ka bërë ai gjithë këto vjet? Ç'materiale i ka dhënë ai? E kuptot çfarë katastrofa që janë bërë me paranë e shtetit, vjedhur bankat, abuzuar me fonde të ndryshme shtetërore. Ku janë? Çfarë punë ka bërë kontrolli i shtetit ai Leskaj? Po vetë ai ka ardhur nga doganat e Vlorës. U bë deputet, kontrolli i lartë i shtetit, ka mbyllë çështje, ka marrë parë, domethënë, kjo është një cicmic politik që i sillemi po të njëjtën vorbull dhe këto na dalin dhe na paraqiten prapë si njerëz që e thash edhe radhësirë që duan të marrin virgjërin, tash duan të jenë dhe të virgjër pa le. E kupton që gjendja e rëndë është. Kështu që në këtë arsyetim unë them që këtu duke ndrejtur këtë organizma që duan të bëjnë këto domethënë për pastrimin e politikanëve dhe vetingun e qytetarëve, këtu tregojnë që nuk kanë funksionuar institucionet gjatë gjithë këtyre viteve. Institucionet kanë qenë jashtë loje. Pse ndodh kjo? Kjo ndodh sepse çdo kush që vjen pushtet në Shqipëri mundohet të kontrollojë institucionet, mundohet të përdorë ato për interesat e tij dhe të partisë tij për të ndërtuar pushtet. Dhe nuk mendojnë këto për të ndeqë tretë drejtë. Në situatën ku ndodhemi, zoti Demalia, për ta përmbledhur, çfarë po shkon keq me vettingun e gjyqtarëve? Përse nuk po funksionon? Po çfarë po shkon keq me gjyqtarëve? Ku i keti? Tu janë preashtu pjesa më e madhe e gjyqtarëve nga ndërkombëtarët nuk t'i pranojnë. Domethënë, të gjithë kanë rënë dakord, dhe vetë kryeministri bie dakord, dhe opozita bie dakord që sistemi drejtësisë është sistemi më i inkriminuar dhe më i korruptuar. Edhe këtu dalim prapë ke vettingu. Ore, kaq zorrësh me i kap të gjyqtare? A e kupton? Se po përsërisin veten sepse është bërë kënet aty, nuk lëviz asgjë dhe edhe ne bëhemi bezdis me njerëzit. Po përsërisin veten. E kuptoni që dalin gjyqtarë dhe thoni kanë fituar paret në loto? E kuptoni që dalin gjyqtarë dhe kanë fituar paret në dasëm? E kupton sa banale është? Është shumë banale. Domethënë të fyrin inteligjencën. Kështu që në këtë aspekt duhet të krijojnë institucionet, por këto që janë sot në politikë, kjo qeveri, ky parlament nuk mundet, sepse hajduti nuk mund të gjykojë hajdutin, kriminali nuk mund të gjykojë kriminalin. Megjithatë ky është një proces që po vijon apo jo? Janë larguar deri më tani rreth 27 gjyqtar. Po pastrohet apo jo sistemi i drejtësisë në analizën tuaj? Jo, për dëgjoj. Përderisa kemi nuk funksionojnë institucionet e pavarur, hiqet një pjesë e atyre që intereson këtyre dhe vihet një pjesë që të funksionojnë për ta që janë së të fuqi. Kjo ka ndodhur dhe me qeveritë e mëparshme. Domethënë, ne riciklojmë veten në të njëjtin lump. Në qëse kemi mbetu vetëm të riciklimi, si mund të bëhet ndërrimi i elitave politike? Si mund të bëhet riciklimi? Po, pastaj është çështje tjetër që e kam përsëritur, domethënë që është e lehtë ta thuash, është e vështirë për t'u arritur, por jo e pamundur, dhe këtu bën përgjegjësia ke elitat tona si intelektuale, si kulturore, si politike, që janë njerëz mizantropë që vejnë shërbim të këtyre regjimeve dhe nuk vejnë në shërbim të mirës vendit dhe të ngritjes shtetit së drejtës. Këtu pastaj dalim prapë, ja shikoni ç'po ndodh tani. Partia e Idrizit, me gjithë atë çështja e minoritetit. Dule, Vangjel Dule, zoti Dule. Vangjel Dule, po, kthehen prapë KPD-ja, sepse mendojnë tashi kanë marru çdo gjë me Rama, nuk mund puqen, jo se nuk mund puqen këta, nuk i pranon më Rama, se do tepsin vet ai, edhe ja ç'po bën me tepsin vet. Dhe tashi shkojnë ke PD-ja se mendojnë që të kapin ndonjë kafshat po të vi PD-ja në pushtet. Nesër po t'i afroj Rama, prap ke Rama, domethënë ka 20 vjet, 28 vjet, që Dule dhe partitë e vogla, partitë tip mikrobuzi, që nuk kanë asnjë peshë elektorale, siç ka edhe aleatin e PD-s, që ai duhet të jetë i pari para vettingut, ai duhet të jetë i pari që shkarkohet, ato e marrin si aleat dhe vend do vinë pushtet, e kanë përsërit dhe do e përsëris me Fatmir Mediun. E kuptoni kush është Fatmir Mediun? Po merrni me unë. Unë nuk kuptoj gazetarët çfarë bën atje. Sepse është fare janë gjëra kaq të hapura saqë nuk vetëm domethënë do të mbulosh syt që mos i shohësh me qëllim. Po mundohen të bëjnë punën e tyre zoti Demalia i gazetarët? Ma po e kuptoj se edhe ju se për mua është më jo se është më e kollajt, po sido që tjetë e kuptoj kërcënimet e hallet se funja-funit unë nuk më varem ekonomikisht nga ju. Unë mundohem t'jap nga Shqipëria, unë e siguri jetën me punën time këtu, edhe ju me punën tuaj, po sido që tjetë është jeni në situatë tjetër, megjithatë do sakrificë. Çdo gjë do sakrificë. Kemi mbritur në fund të kohës, kështu që do të më duhet ju kalenderoj, do të kemi pa diskutime edhe biseda të tjera. Unë i kuptoj dhe kërcënimet që keni, edhe ju kuptoj fare drejt. Kuptoj? Zoti Demalia, faleminderit për këtë intervistë. Faleminderit dhe ju.